ylli vogël lart në qiell, duket por si zjarr në pyll. Si për dhëvë të lartë që ndrën, zidza, zidza, zidzëllon. Që shtu ko më taqu këtë legislatur, Albin? Që shi vogël e urrita, prejnët nanës u mërzita, edhe për dalët ajo tjeta thështë e kudeshta unë me qitë rënoft Kosova Republikë. Kam një poezi moderne, pronë në do në leboa, pa ndonë ki leluj në pa, si leluj e te, il në manjare. Në qësë se ka kuptuar atër, për ja thëmë në latinisht, rogote, do se me volare, utina mip sa volare posim. Në qëfë se edhe këte se ka kuptuar, për ja thëmë njërë moderne, danone se revenduta baratato. Në qëfë se ajë s'kuptojnë, asë ata nga letresia bëtërora, atër, për ja thëmë disat nga hanë kohala, fitë fitë more, një kanë gjithë prej zjarën, zorat nga gjepi, një gjedon për arën, na i thash, bashkojnë, nuk bashkojnë kur, njeni për në gusha, tjeti për në fur.